Parce que l'égalité femmes-hommes se vit au quotidien, regardez Un jour l'égalité, avec le Forum Génération Égalité. Ishte 10 mars 1997. Në Shqipëri, sistemi bankar i korruptuar ishte shëmbur. 3/4 e shqiptarve humbën të gjitha kursimet e tyre. Prandaj popullsia doli në rrugë. Po përpara refuzimit qeverisë për të kompensuar humbjet e tyre, protestuesit bastisën kazermat ushtarake. Disa qindra mira armëra në duart e tyre, duke i zhytur Shqipërinë në një luftë civile. Dhe në këtë vend, ku thuhet se një grua në dy është viktimë e dhunës, grave nuk u mbetet gjë tjetër veç se të mbyllen në shtëpitë e tyre. Për të mbrojtur veten dhe fëmijët e tyre nga prurimet e humbur, ato u bën të padukshme. Ky episod tragjik në historinë tonë më bëri të kuptoj se sa urgjente është që gratë të bashkohen, kështu që një ditë ato do të fitojnë një vend të vërtetë në shoqërinë shqiptare. Avec le Forum Génération Égalité.